Për sot do bëjmë reçel me pjeshk. Do t'i qërojmë pjeshkët, do t'i presim në kubik kubik, do t'i vejmë në zjarë të zinë, do edhim dhe shëqerin dhe do t'i lejmë në zjarë të ullët derisa t'i zjerë pjeshka dhe t'i ketë përfunduar zjerjen. Pastaj do e lejmë të ftohet. I kemi qëruar pjeshkët, i kemi prerë në kubik, i kemi peshuar, kemi 1,5 kg pjeshkë të qëruara dhe të grira, edhim edhe 800 gram sheqer, edhe në 80% të bërjes së vet, edhim edhe 2 lugë lëng limoni dhe i lëmë në zjarr të ngadalt. I kemi hedhur pjeshkët në tenxhere, tani i hedhim edhe sheqerin. Dhe i lëmë të zi në zjarr të mesëm. Sa të tërëdhe sheqerin, pastaj e ulim temperaturën dhe i lëmë në zjarr të ullët. Tani që sheqeri u tret, i lëmë të zinë, edhe gjatë zjerjes eqim shkumbën që krijohet. Tani i eqim dal nga dal shkumat që krijohet reçeli. Në këtë mënyrë vazhdojmë deri sa të kemi hequr të gjitha shkumat. Tani që kemi hequr shkumbën dhe është bërë gati 80% reçeli hodhëm edhe 2 lugë lëng limoni dhe tani e lëmë deri sa të trashet edhe pak lëngu edhe eqim edhe lëmë të ftohet. Tani reçeli pjeshkës e ka përfunduar zjerjen, e lëm të ftohet dhe e servirim, ose e futim në kavanos. Ja dhe reçeli pjeshkës, u fto, e kemi servirur për të ngrënë. Kjo ishte menuja jon për sot. Ju bëftë mirë.